Të ndëruar përfaqësues të kuvendit komunal, të ndëruar përfaqësues të partive të ndryshme, të ndëruar vëllezër, të ndëruar xhamatli, të ndëruar koleg, të ndëruar të pranishëm të gjithëve, inshallah Allahu xhalla wala ju ka pranuar ibadetet dhe adhurimet tuaja. Amin. Është kënaqësi e veçantë të jesh në mesin e njerëzve të cilët janë duke përfunduar një ibadet, një urdhër, një borx të Allahu xhalla wala, sikurse është muaj i Ramazanit. Dhe jo krejt qëllimisht ne kemi zgjedhur që sonte më u bashku së bashku në këtë vend me ngrënjë ushqim,
me u të bu, më bashku ndër më zveti, më unjoft. E kryesore atë gjithë kësaj është që të falenderojmë Allahun Gjellahu Ala për dhunti që na i ka dhonë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ai i cili i jep ushqim një agjërusi e ka dhe shpërblimin e tij. Ai i cili ushqen një agjërus e ka dhe shpërblimin e tij duke mos ju paksuar nga shpërblimi dhe nga agjërimi i tij as pak. Kështu që shpërzoj rastin në emrin timin personal, edhe në emrin të bashkëpunëtorëve të mi, të donatorëve, të vëllezërve të cilët jemi mbledh dhe kemi pas një qëllim që të bëhemi këtu, edhe në emën tjujin i përshëndes ata vëllezër të cilët zbashku kanë qëndruar me mu dhe ja sonte jemi këtu për të kaluar një natë me pak qasë, pak momente në hijen, në mëshirën e Allahu Xhellahu Ala, ashtu sikur se i ka hije një tubimi madhështor. Të gjithë vëllezër dim se jemi në fund të këti muaj. Kam betë edhe iftari i mbrëm i fundit e që është nësër proma me lejën Allahot Azzuajel, inshallah Allahu në mundëson me plotësu këtë muaj, me kryj me faqet barë, me agjëru dhe me përfundu ashtu si ajtë dëshiran. Kam betë edhe një iftar, ky muaj kaloj, shkoj, ky musafiri Allahu Xhellahu Ala dhe kjo sezon ka përcej, nuk vjen mua deri në vitin e ardhshëm. Ndoshta për dikën prej nesh, dhe të jetë Ramazani i fundit, për arsye se ne nuk i dim kush ka me vdek, kush ka me jetu, është aja Allahu Gjellu Ala i cili i din këtë pun, po si dhe që tjetë duke folun nga përvoja e me hershme, kemi pas vëzër të cilët Ramazani në kaluar kanë qenë zbashku me neve, jo në këtë vend, në një restoran tjetër, mirë po kjo Ramazan nuk i kanë zonë me neve. Për atë, unë nuk për shpëzoj kohën shumë me zgjatë, mirë po këtu nga të meja kam edhe dy kolegë, Molla Kushtrimin edhe Hafiz Mehdin, po ju kaloj mikrofonin se cilit nga pak me përshëndet këtë tubim, me në këshillu me ndë një fjalë dhe krejt në fundin shala pastaj kemi edhe desertin, mos të ngutemi me dalë edhe pse koha këshumit, vetëm se jemi në fund, po kemi edhe pak kohë me lejën Allahot atë zëvëgjel të shpëzojmë. Juve ju pa që bo mirë, inshallah, bëse që ka qenë gjdo gjë në regull, për ata që pak ndështë a janë vënu, ju ka vënu edhe ushqimi, mirë po bëse që edhe ata do të kryjnë dhe do të përfundojnë, pas taj do të dalim, inshallah, të gjithë së bashku. Allah ju shpërblev dhe Allah ju ndërodhë që na keni ndëru. E lusim Allahun që dhe zhjale hu që këtë vepër madhështore zdo njëri cili ka qenë i angazhuar, i kuatruar vërë organizimit i këti iftarit, e lusim Allahun që falë më dhajla që të gjithë i shpërblen. Po thuaj se organizimi tiju ti lojt i iftarit po shkërën kuptimin e formimit të një iftarit tradicional. E dimë se kemi pas iftarët e viteve të kaluara, po thuaj se tash po kalem në të stëvi që ky iftar është ndrohet një iftar tradicional, edhe besoj dhe jam shumë optimist se ky iftar ose organizimet e iftarëve të tilla do të rriten, saqë besoj se një iftar i tillë në vitë shumë të afërta besoj që do të organizohet mu në qendër të qytetit, ku do të jenë të organizuar të tillur me jo me qindra, ndoshta edhe me mijë njerëz. Për arsye se peshojmë se dita ditës njerëzit po kthehen ka besimi, njerëzit po fuqizohen drejt krijimit të raporteve të korrekte me Zotin Xhelel Xhelaluhu, dhe kështu që e dinë se ndoshta në një fond
kemi qenë të zhgënyer prej disa njerëzve të cilët ndyrë të hapur e kanë faqë mas përstekimi në tërën ndaj parimeve të besimit të tërën, por si të që tjenë, gjdo njëri e ka për veti, gjdo kërës dhe tjetë në gari për veti, ne e ditë se jeni fitimtar, për kërës të shemi dhe iftarin e para fundit, aja që duhet se cili për njëve në këto dynat të mendoj vishë për një qështë. Porësia vetëme të cilin e oshajon njume është vishë një porësi. Aja të cilin e ka porësi të Allah në Kur'an të thërë, innëme jetë të qabbelë Allahum minë e mëtëqin. Më të dhërte, Zoti i pranën vetën e njësëve të dëvaqë. Ashtu si kërse ka thonë djetarë, që kërë të ardhia, që Zoti Gjelezelelu e ka pranua për vetërve të mija të shumëta, vetër një vetër, i cila përshën, asa përshën grica e atomit, do të isha një rilë në i dhumëtë në këtë dunja. Për asyë se, duke referuar të kajeti koranohë, për thëtë se Zoti i pranën, vetëm për njëzëve të dëvatëshën, e shpesojmë që në këtë ditë vape, në këtë ditë të dështira, të cilët i kemi të kalu, besoj se vetëm se me një dëvatëshmeri të sinqenë, vetëm me një dashuri dhe respekt të cilën e kemi dhe i kërju si tonë, është arritur kjo, edhe besoj se kër dalim në dhimin e bajhamit, Zoti Gjelezhelalu hu, dëmë në allogarit dhe për njëzëve të cilët jemi të sinqer edhe jemi të dëvatshë. Allahu i shpërdej për në mendjen, Allahu i shpërdej për përgjigjen që i këni bo, që i këni përgjigjë që i saj të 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 cilët në ka të rogjë e të rrugë, e besoj se zëherë dhe të rrugëmi mira në zika, Allahu i shpërdej. Besnes, mos ju pëngoma. Allah ndërojë Shqoqen, këto fjallë, ju ndërojë të dhe ju e përsaqën që patë me të gjurë. Pa e përfundu këtë krejtë në fondë. Duhet të falendërojë Allah më gjellë u ala për shumë të mira që në në dhënë. Allah më gjellë u ala thëtë në Kur'an, wa in të rullu njëmët Allah ila të hësurna. Nëse ju më ndohëni me i nëmru të mira të Allah më gjellë u ala, ju nuk keni mundësi me i nëmru të mira dhe dhëndit dhe dhëndësit e di se janë të tërbëta dhe të pak u fishë. Prej mirësive të Allahu Gjellahu Ala që nga ka dhëru dhe dhëndive të ti të pa numër nga, është që ne sonë të në këtë vend, në këtë restoran, në këtë qytet të bukur, pra në këtyre vjeshme, e që nga këtë neve, ndështë Allahu Gjellahu Ala ka bërë që të faditën zemra tona, me ujnë që e ka në shua Allahu Azze wa Gjell, me lumin që e kemi afër. Bastaj falë kontributit e qytetarëve, falë qeverisës mirë komunale, para prakesh falë edhe gjakot të dëshmorëve, të cilët e ka njapë më të shtrajten e tyre, e ka njapë shpirtin dhe pasurin e tyre, në luftin e fundit edhe në luftat e me hershme. Ne sot i shfrytëzojmë të të mira, këtë lokal, këtë rrugë, këtë vend, këtë qytet. Këto mirësi nga Allahu Xhellahu Ala, më pastaj me ndihmën e të tjerë. Vëllezër musliman, Allahu Xhellahu Ala, kur e ka krijuar njerin, ka kërkuar prej tij një gjë. Ta falenderoj dhe ta madhroj Allahun Azza wa Jalla. Wala in shakartum la azidannakum. Nëse ky falënderim, nëse ju falënderoni, Allahu Xhellahu Ala la azidannakum. Allahu premton se do t'ja ushtoj të mirat e mia ndaj jush. Njeriu kur ta falënderon Allahun për një të mirë që ja ka dhënë, Allahu padyshim ka më ashtu të mirat e tij. Unë po e bëj publike se ndoshta na po hi edhe me po publike. Vitin e kaluar kemi qenë 115 musafir në hotelin duke qenë për iftar. Me falëndërim dhe Allahu Xhellahu Ala, edhe në një bashkëpunim të mirë të shokëve dhe kolegëve, bashkëpunëtorëve të mi, kemi arritur që sonte ndoshta me dyfishu numrin e atij 100.000 që sonte me qenë ndoshta mbi 200 persona në këtë sallë. Falëndëroni Allahu Xhellahu Ala, Allahu ju shton të mirat e tij. Madhroni Allahu Xhellahu Ala, Allahu ju ndihmon në ndihmën e tij. Dhe krejt për fond, edhe njëherë i falëndëroj bashkëpunëtorët e mi të cilët
kanë marë pjesë, kanë qenë aksionarë në këtë iftar. Ju falenderoj edhe ju që keni gjetë kohë dhe i përgjigjë ftesës, ndërsa kërkoj falje që ndoshta dikush nuk është në mesin tanë, mirë po le ta dinë se kjo është pa qëllim. Nëse nuk është thirr, është thirr domethënë pa qëllim, për arsye se sigurisht ka thënë një fjalë e urtë popullore, nëse e thirr pejën, thirrnohet çapova. Kështu që ne ndoshta një grup jemi këtu, edhe tjerët na mungojnë, mirë po vallahi kjo është arsye se na nuk kemi mund me thirr të gjithë, duke u nisëm ndoshta edhe nga kjo fjalë se nëse krej pejën e thirr, Gjakova ka mu hidhru që sa nga firë dheve, por se të se tjetë ju e Allah i shumë dhe, ju pasë më mirë, që që relaksoni edhe pak, posheoni edhe pak, dhe sa të në vinë desete, ma pas taj do të ngrikën edhe do të shkojmë, falim derit, Allah ju ndarof për ftesën, Allah ju gradof në gjenet dhe në bashkof në gjenet, si kurse në ka bashku në këtë vend, wa sallallahu wa sallam, ala nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi, ismaili.